Kryetari i Partisë Socialiste ishte në qytetin e Poliçanit ku shpërndau 200 karta antarësie për të rinë në këtë zonë. Gjatë fjalës së mbajtur në këtë qytet, Edi Rama u ndal tek problemi që shqetëson sot rinin, por edhe prindrit e tyre. Duke u ndalur tek realiteti i këtij vendi, numri 1 i Partisë Socialiste, u shpreh se jo të gjithë prindrit janë entuziast për antarësimin e fëmijëve në Partinë Socialiste. Kjo sipas Ramës ndodh jo sepse ata nuk kanë bindje të tilla, por sepse i friksohen papunësisë, varfërisë, çmimeve të larta dhe korrupsionit. Pasi mund të përballen me fuqinë e pushtetit për t'i poshtruar, për jashtuar nga rrugët ku ata meritojnë të ecin. Edhe përballeshit me të njëjtën pamundësi për t'i plotësuar fëmijët tuaj, ato që sot prindrit tuaj nuk u plotësojnë dot, dhe dini pse, jo sepse janë të paaftë, jo sepse janë dembel, jo sepse nuk duan me të gjithë forcën e zemrës t'i plotësojnë, por sepse nuk munden, i kanë këmbët e lidhura nga kërcënimi i papunësisë. Ju jeni këtu për të luftuar që edhe prindrit tuaj të mund ta shohin një ditë bardhë përpara se sa të bëhen gjyshër e gjyshe. Duke falënderuar të rinj për antarësimin e tyre në PS, kreu socialist u ndal tek një shqetësim shumë serioz i rinisë shqiptare, siç është papunësia. Rama u shpreh se tregu i punës sot është i pandershëm. Duke u drejtuar të rinjve, ai tha se për të gjetur një vend pune nuk mjafton të kesh aftësi dhe vullnet për të punuar, por duhet të kesh edhe lidhjet e duhura. Duhet të merresh me një parti ose një tjetër, edhe pse ato parti nuk kanë asgjë të përbashkët me ëndrat dhe ambicjet tuaja, dhe kjo për Ramën nuk duhet të ndodhë. Të ketë për ne mundësi për të konkuruar njësoj si gjithë tjerët, pavarësisht se jemi nga ky qytet i vogël apo nga një fshat këtu pranë, dhe pavarësisht se jemi fëmijë prindrish spanjor. Sigurisht që është e mundur, por është e mundur vetëm në qoftë se ju nuk do ta braktisni fushën e betejës që keni zgjedhur duke hyrë në Partinë Socialiste,